Vetëm në 10 vitet e fundit, Kosova ka pasur 3 miliarde gjysmë euro investime të huaja. Si pas Besian Mustafes, meritori një pjesë të madhe të këtyre investimeve është agjensioni që a i drejton. Mirë po e rëndësishme është që janë prapërsisht 3.3-3.5 miliarde euro në këto dhe vitet e fundit investime të huaja direkte në Kosovë. Agjencia Kiesa ka realizuar disa forume për investime dhe tregti anë e marë në botës në këto dhe vitet e fundit. Rezultatet veç po shihen, do dohet veçoja ndo shta rastin e fundit që kemi në Kosovë si investitor të huaj me partner lokal që është hoteli Marriott dhe hoteli Sheraton që do të vinë në Prishtinë të 3 vitet e ardhshme. Mustafa thot se interesimi më i madh ka qenë në energjinë e ripërtrishme, qoftë ajo solari apo erës, minjerat dhe shërbimet e IT-së. Por përkundër kësaj, këto investime nuk janë të mjaftueshme, sepse sipas tij, e tërë Kosova ka nevojë për investim. Kushtet jo të favorshme në Kosovë bën që çdo investitor të përballet me disa barriera. Ndoshta do të thëja që deri në vitet e fundit ka qenë burokracia e tepërt që ka pas Kiesa, mirë po fatmirësisht në ligjin për investime strategjike kemi të kaluar edhe këtë barierë të fundit. Ndoshta e fundit që ka mbetur është zbatimi i kontratave, ose thëmë ndryshe pritja e gjatë që duhet ta kenë sektori privat për të zgjidhur një lënd ose një mosmarrveshje kontraktuale në gjykatat e Kosovës. Shpresa e vetme për Mustafën është ligji për investime strategjike, nga i cili shpreson se deri në fund të vitit 2018 të sjellën rezultatet e para. Andaj presim që të kemi më shumë investime qofshin të huaja apo vendore për investime direkte nga sektori privat në njëra nga 8 sektorët strategjik që janë përcaktuar në ligjin për investime strategjike. Në vitin 2017, FMN ka konfirmuar që Kosova është një shtet i cili ofron lëvizjen e lirë të kapitaleve të investitorve, ku një kompani e huaj mund të investojë në Kosovë dhe të vendosë që të lëvizë atë kapital brenda dhe jashtë Kosovës.